miq, mirë se vini edhe këtë pasdite në Përputhen, edhe sigurisht edhe sot do të shohim një takim edhe do ta komentojmë të gjithë bashkë në studio. Është një takim në fakt që unë nuk mund të bëj parashikime, por do t'ju shpjegoj vetëm pas pak se për cilin takim bëhet fjalë dhe të gjitha situatat që kanë ndodhur edhe ditë më parë këtu në Përputhen. Ju përshëndes të gjithëve, përshëndetje Arjan Bonomi. Do të kemi takimin. Le të përshëndesim vet. Shikë zotrote. Do të kemi takimin e Erionit edhe Rushës. Duhet të theksoj në fakt që ky takim është gjeruar përpara ditës së hënë kur kishim edhe ato debatet shumë të forta këtu në studio mes të dyve. Por Bora, mund të them diçka para se të nisim emisionin? Po, kam dy gjëra të vogla për të thënë. Një, doja të falenderoja të gjitha vajzat përveç Efit që pa qenë unë pranishme këtu, kam qenë pjesë e studios në gjithë debatet e tyre, më treguan se sa shumë e rëndësishme jam për ato. Dhe e dyta, doa të them, shqyrë që u ka ardhë goja, që i dëgjova të flasin, aq rrjedhshëm dhe aq shumë. Po ti fol për vetë, s'ke nevojë më fol për tjerë. Shqyrë që të ka ardhë goja për 5-6 muaj ty, zemër e dashur, do na vi goja dhe neve në vazhdim, si kur të ka ardhë ty. Më pëlqeu që kur sisha unë ju erdhi goja. Kjo është rëndësishme. Nuk ka të bëjë absolutisht mungesa jote, asgjë se isha duke diskutuar me Erionin. Po le të bëj. Dhe tema e diskutimit ishte Mikela. Po është diskutim se je këtu. Normal, po ishte synimi tek Erioni, jo këti. E po mos mungo më, Mikela. Mos mungo dhe jenë regull. Ishe përfshirë shumë fort, kam përshtypje në diskutime edhe ti në ato debatet e ditës së hënë, që ishin momente tensionit, të themi, me Erionit, Rushes dhe Lauretës, që ishte e përfshirë në këtë debat. Nuk di në fakt nëse ky do të jetë një takim që do të ndesi akoma më shumë debate sot këtu në studio apo do të jetë një takim që do të sqarojmë më tepër gjërat. Vetëm Rushi apo Rieshtur, kështu nuk e di se çfarë. Do të theksoj që ky takim, me sa di un, ka patur edhe afrimitet, ka patur edhe momente të tilla. Se gjithmonë por ka qenë para të hënës, para debatit. Se gjithmonë me ndjesi, borat që t'ia pat afrimitetin, që të bën mundi mirë, po sa i ka të vërteta se besoj heq. Që që ta shumë i takimin edhe diskutuna ma gjërsesh. Jemi shumë kurios të gjithë në fakt ta shojmë të takim, por për pare se të shkoj të këpisa e pare takimit, juftoj të gjithëve të merni nga një Golden Eagle të bëjmë gëzuar. Golden Eagle shitet në afër 30 vëndet të ndryshme të botës. Sot Golden Eagle është prodhuesi më i madhë në Balkan, përveç suksesit në biznes, drejtuesi i kësaj pije energjike ka themeluar edhe fondacionin humanitar Golden Eagle, dhe që nga viti 2015 ka ndarë donacione me vlerë mbi 1 milion euro, duke dhuruar aparatura për spitale, duke ndërtuar shtëpi për familjet në nevojë dhe duke ndarë bursa për studentët në Kosovë, Shqipëri dhe Maqedoni. Jemi gati të shohim pjesën e parë të takimit. Qa bonete? Qa ki diçka nervos? Diçka si jem disponen? Qam disponen heq. Pse kështu? Edhe pëm pyta? Tash edhe s'të pëmrajnë, bizhiliku në kam, edhe kam vu me ndorë. Po pse nuk pët besaj heq? Ki aja që kuzoj që Mikelen që ato ma ullë, urnine, ato më thonë jesë si burë, si burë, tash ti me qëtan që të pëthuj së pëm besaj, që pëdallish, konkluzion e tjera, ishë pëkallëzoj që jam një njëri pa karakter. A sërëzisht e kja? Se qatë ofendova unë ty diçka ose qatë përullat? Ti e të thonë që jetë e qitë në atë kuptimin që dikush tjetër ma ka hek mua. Mendoj edhe nga ona jote që e ki hek, vetëm për me bolojnë atë tua. Ka për të banë me menuën që unë e ku këmë të bolojë si pas ti. Shumë sana, jo. Për dërri sa nuk e të ditë vetën, po në regull dhe përmen. Se ku je, qa për vjen kjo? Ti ku je? Me pamje nga deti, knatësia ma madhe. Ma mirë. Ma mirë me pa detin se me më po mua. E pse mftove pra të ke funit kur që po dush kur gjanë me të banë? Po gjatë jeshtë dhe ishtë anis shërem kur gjatë tjetër. Edhe ti pse më pranove pra? Në studio e kom shprej që kam po qenë për ty. Me muajnë shka po dush më sëqaru? Ti ishtë më sëqaru me diterionit se ku është. A tu vendosë hala a ku gjahe? Me thonë drejta, një hapë për para e këmë bojnë gjithdo sen. Bile, une këmë shprej që di shka është. Ti ka ona tjetër, shka ke bojnë?
po më tyrë në ta kemë ty. Edhe ti që tash jetë mi bon nervat, se vetë Mikela jetë ma prish takimin, vetë Mikela. Ok, për ndrojnë atë. Hej, Rusha jam këta. Regull, për së shoqë e Rusha. Po të takim 4 minutës me Kristën. Pa. E ke thonë, të lutë më zgjelozo. Ka dokë si tendencioze. Tash, me shta fjallë që pinija dhe mu, po ndokët që e ke bo takimin tafër me mu, për ne qëllim tjetër. Te momentin kur ka dal takimi jon, te vetëm ke shku ton kontu najt me Mikelen edhe të bo backstage me Mikelen e të bo filma me Mikelen, okej? Regu, e ku ku mbo backstage vesh me ty e su mbo asë një me ato. Se atëherë e keni pas vlak të njëni tjetën, edhe në studio, edhe në studio e ceka. Momentin që on e ku njës afrimitetin me ty, Mikela u deklaru për ty. Mas takimit Hupi, tash unë kam fajn që Hupi... Se ti u distancove. A kini me njën e është që dhe unë mu i muni e impresion edhe unë mu i muni në keq. Ju mua, dini në arme më pritë për shemë, a je mirë, a ki nevoj për najsena, shka kia, a je mërzika. Sa, jo na je mirë, te sërjëzisht të kia i ti harruave që je të bëhat shtu kjo e hajtë, ku kam të qka. Jo, unë e Rusha, qka ta ndjen, e shprej edhe e thot. Menoj që mësit e bëhat si apet si loj loje, po dalë të loja. Më thonë rukëtimi dhe mi ka orë funi, i vjen funi, edhe dhije një sen që unë e loj si jam të bëhat me kërkan. E që e të bërë? Të përpjek me qitë pikat për mi. A mund është me po te, ose a mund është me ndje se qysh më ndjena onë, kur te e cek aty unë e ka ma shumë qef ato. Kuptan? Ha? Ndërkoj që shinim pjesën e partë të takimit që të diskutime këtu në studio mes Mikeles edhe Rushes, për qëfar po flisnim, për qëfar po dhe në njërë? Kam kohën të logari e rionit, nuk po më lëtë që joj takimin, po më përmënd Mikelen, kure kam gjuar vetëm nga anë asaj duke folë për mua, të këtë takimi edhe pja jo pjesa që vazhdojnë dhe përdojnë atë shprejnë ato. Kuru kam emër edhe di shumë mirë emërin tim, se më ke ndjek që nga televizorin dhe emërin ma di shumë mirë Rushe Dashur, atë shprejnë ato, aja jo, jo me mua, kash. Nuk mund dhe më ta shprej ta shton kohën emrin Mikela, se vjen nga njëherë ato. Kur ke ka qef, kur e ka shfalë, se mund ta përmëndësh lirish dhe jo ato. Qa ta? Që shjetash? Më s'falë më vetë me vetit, lutëm, shpreho, falë. Shprejmë lirisht. A ti marim të gjitha me raftë të pak të në qëpar pam në këtë pjesë të takimit, se duke që diskutimet e vajzave këtu të Rushes edhe Mikeles kanë javë të tëra në fakt që nuk ndalojnë. Vajzdojnë, apet, vajzdojnë të nkuar. Rushet, të dyja kam përshtypjen vajzdojnë, nuk lini hapsirë fare. Nëse një fjallë thot njëra, pa tjetër që pasohet nga fjallët e tjetërës. Rushet, duhet të di... Këtë takim që realizove, në fakt mënyra se si u realizua ishte pak sa e ndërlikuar. Ti të premte në thej që nuk dua të dalë më me Rionin. Më pas të shtunën vendosi që do dilje me Rionin. Të pam që në këtë pies u largove nga Rionin. Ndërko nga stafi i gjërimi dim që gjithashtu e ke patur me dy mëndje të bëje apo mos të bëje këtë takim me Rionin. Ma shpjego pak të gjithë këtë. Po, Bora, se posh edhe Rionin që nuk ishte as nga Ana Mikeles, as nga One dhe nuk e posh që ta ishte... Tjesht të bëjnë një takem, të asho a është i sëqarun ende me vetën e vetë. Nuk e pengana Mikeles, po si nuk e pengana, jo një sekundë, një sekundë se sa më përbije në kontradit me fjallë të tua. Si nuk e pe me Mikelen, kur ti takimi the ati djali, je gjithë kohës me Mikelen, bëm ekspedi me Mikelen, shkon bas Mikeles dhe këtu po thua që nuk e kam pa me Mikelen. Je në kontradit me fjallë të tua, Gocë Dashur. O, Gocë Dashur, për dirisa nuk u deklaru si ndihem mund me atë, s'ka nevoj të thot fjallën e deklarimit. Kur mua më bënd të plotsohem deklarimin, leta bëj kur të dojnë. Hajtë se ti për me folje e pora, vazhdo, folë, shpreho, heke kritë keqë të në qajti. Po se ti me veprime e ndrite, se për folje ti që s'fletu, me veprime e ndrite këtu. Unë e zamë me me folje nuk bëj, unë e nuk kam marrë këtu, me bo vetëm me folë, edhe... Asë një gjotë tjetër, kështu që onë e vetëm veproj, onë e vetëm veproj, onë i du veprat, nuk i du fjallët, okej? Kuj ke veprat, qa veprat? Do t'i shofër, që ditën që ke hy me këtë lavë, do t'a shofër, po që s'pon djenë. Do t'i shofër, e ti qa ki bo, ti bo, ti qa ki bo, ti qa ki bo, ti ku pa pleti, kur unë drejtojnë për rushet, se kështë folë dhe të fundat dhe kaluar, nuk shef, nuk shef ti pëlqim, qa, do flasë është ti për pëlqim,
ti më pëlqime, por normali se ashtu që jam të nuk ishe, ashtu që jam të nuk ishe, mjeshtre e lojës e ke ti, lojën e ke ti, Bravo, kishit diçka tjetër, Rusha do më shpjegosh të gjithë këtë ndryshimin tën nga po në jo për takimin me Rionin? Thjesht e thash e kam po që nuk është as andej, edhe e thash ta bëj një takim se ta shoh Rionin a u sharu me vetën e vet, prandaj e mora edhe në takim. E çka pen takim? Mfal? E çka pen takim? Takim prap nuk po është asnjë gjë. Thjesht kim edin edhe te se çysh kena kalu edhe dy pjesë të tjera, ndjesi njëjt ka pas. Kështu që dolën konkluzion që kështu që nuk e di hala se ku je, kaq. Se me di te ku je, te deklarohesh. Bravo, ftoj prap këtë javë, se ishalla po e merr vesh. O zot. Rushe, cili është shqetësimi yt më i madh në lidhje me Rionin? Se nuk është shumë e qartë. Shqetësimi më i madh është që nuk po jep vendim nga ana vet, Bora, se nuk po den a me shku andej a me ar këtej. Me gjitha të ju patet një takim shumë të afërt me njëri tjetën para pakosh, edhe me njëherë u duk si kur ndroje gjithë situata. A ka të bëj fakti që Erioni nuk ishte më bizylikun të në dorë, nuk e beson që thot që më shprishur? Po, ajo pjesa po, ja, po, ajo ishte pika aksesis për të. O, Bora, më falë dhe më rajtë, u viste du me mua, a me ato? Ose jo, vazhdo me to, falë edhe se kjo më ka fanë të tjerë. Në prajmë se vetëm të ki, folë, shë që, apo do me folë, zamër, vazhdo, veç fajtë. Po, do flasë, pamera, se të patë kam që atëm, ti s'kishe që të thoje. Kërkove për balje, s'kishe që atëtoje. One jam të cek, one këtu nuk ka marrë, nuk ka marrë të me po fjallë, as me bote bote me ty. Edhe në prajme kam cek që mes meje edhe Mikelës nuk du as një laf me bëma. Se jam do të shumë. Ok, mirë, Erion, ti e ke bizullu më shalë nërdamsh, shpreho, falë ma shumë se nuk këtë gjaj. Rusha, të lutem se kam përshtypjen për para ti është djali që pëlqen më së shumë ti këtu në studio, kështu që kam përshtypjen duhet të t'interesoj. Ndryshe nga disa ditë më parë, ku më mërzit e pikërisht për këtë. Shkova e mora, e kisha edhe në takim. Po tani, si është situata për ty, Rusha? Nuk vazhdon, pa vazhdon mos besoj. Nuk e di, Bora. Thjesht, se di se Erioni sa ndryshan, kështë sa të tashtë, në prajme këni pa dhe vetëm akuzaj për demek që unë jam për publikun, po nësë jam për publik, unë ka marrë këto me ndje një djallë, me dalë për pocën me një djallë, ta në në fundë, unë e dalë prapë që jam për publikun, po unë e së jam për publik. Arsia se unë e të thash, në gjë, nuk thash unë që i të bo, loja që i të bo me i të bo loj me mu ose në i gjë, nuk s'kit s'pa të bëj fare. Unë e dyshaj të rushja, që ka në me thonë, unë e dyshaj të rushja. Kur gjo s'pat ajo në lidhe me ty me dhe me mu. Po kreti në ndikua dhe nëse nuk je për publikun, atër janë në kështë dhe gjinë në rukinë. Dhe sa më rinë ndikua, kur nuk i marë në ndikua, kur nuk i marë me e fanë, më kito në rushe që që abo një fjallë e jotja. Që që pëse për cekë të në konë, e po? E ke marë kishë onë e këmë thonë, ajo që ka jetë bëti me mu është një lojë dhe jetë ndiku për publikun. E që që Therjan? E fashë i ndikua, në momentin që i ndikua, morë vendime tjera, morë vendime ndryshme. Do kush do ndikohet për publikut? Se mendon Erion që Rushja është larguar nga komentet e publikut për të? Jo, jo. Jo që unë jo kë u largu. Momentin kur e ke kur e ku vetë pak lutëm Bora. Momentin kur e ka pa që kur ka dal takimi jam me Erionin që kena pas aprimitetin shumë të afër, ja ka nis komentet po, për Mikelen edhe për Erionin, edhe kë e kum pa me njëherë u distancu. Sa anoj me njëherë ka publiko. Ta shumë mirë, Arjan, shështë problem. Kënë regu, kërë këmë posë takimi me Mikelen, jopën që këmë posë takimi me Mikelen, me ty këmë bombi 4-5-6 backstage. Se më përmenë edhe aty, ta shkuon, shka këtë bëjë këtu. Ti, momentin kërë e kipa se publiki të ka këthy shumë keqë, ti me njëherë dira ke këthy ka Mikela, edhe tonë kuon të najtë me Mikela. Po, ti shka këthy në ka Mikela, nësë kështë vazhdu takimin me ty, e kjo logike. Nuk e kipa afirmitetin njajtë që e kipa edhe ma përpar, Arjan. Në javën që kisha takimin me Mikelen, bashkë kena konë backstage ta një javë, se nga konë mas shumë ti bashkë, sa jam konë me Mikelen. Unë është me thonë, po jo, sa është ashtë. Qështë sa që ashtu backstage-et janë? Jo. Po në regu, që ka me thonë? Oke, Erion, ishte një moment tjetër që duhet të pyes në fakt për këtë. Duhet të vije në faj Rushen, kur po i bëja ato krahasimin me situatën e Mikelës, kur të ka thënë më parë, nuk je burë,
Ishte një moment që po thoje për pjesën e karakterit. Se un fakti që thashë u ka kaput Byzyliku, Byzyliku u ka kaput dhe e kam çu me rregullu. Momenti që kisha takimin, shkova e mora gjys rregullum, po e mora veç ta shifte që e kam akoma. Mun pengon fakti se mendon që Byzylikun ma ka heq dikush tjetër. Në këtë moment tu më thon që deri para do kohë i thoshte Mikelës se nuk ja ul burnin e gjona tilla. E çata ula burninën aty. Se ule burnin, po ka mënyra shpethuajse që mua ma ka heq dikush tjetër, ule karaktere për mua. Se unë do më thon ajo ose ajo tjetra e thot një fjalë, okay, në rregull, bam bam bam, unë pe bajkum. Unë të thashë, Byzylikun e kum pasë dhe e kum maj, ti ditën që ma ke vanë. Spare e kam cek që nuk pëtë besoj që tu kakë put. Ta në ta është ka mundësi që edhe dikushjetër mundet më takë put. Po nuk... Po që tu pëtë me dollë, që mendimi jytë, edhe vazhdojnë tjetë mendimi jytë, që mua Byzylikun më ka ikë tjetër kushtë. Po qësh më të besu më rerjan? Po këput me shkam i bua e rëgullova e vunë. Qësh më të besu në ty? Cili është mendimi ju Byzylikun do që është me të besu, thotë? Më falë, Bora? Rushe, cili është mendimi ju sot për Erjanin? Nuk e di, Bora. Ska me ndem një herë për një herë, ta shumë i derin fond se si po shkan, edhe do e japë një vendem. Ja, lep kohës. Ok, Arjan, si e shëti këtë pjesë të partë, të akimin edhe mërtin, sjelljen e rrushe, se shëti justifikuesh me potem për pozitat që ndodhet ajo? Sjellja e rrushes është e kuptueshme dhe justifikueshme, por është pasojë e veprimeve të rrushes. Dhe dua të shpjegoj këtu pak rrushe, sikur të kishe qenë pak më e sinqertë edhe me ne dhe me Erjonin, që kur ke ardhur këtu në fillim, dhe të shprehe atë që e kemi dyshuar që ti ke pasur një simpati për Erjonin dhe një kuriozitet. Dhe të kishe thënë që un kam ardhur këtu në këtë emision për të gjetur dashurinë, për të takuar, për të njohur djem të rinj dhe sidomos për të njohur dhe Erjonin më tepër nga një njohje që vite përpara un e kam pasur me të dhe jam shumë kurioze tani mbas shumë vitesh. Me disa kilogram më pak, ta shikoj dhe jenë si është. Arjan, nuk e kam... Nuk e ke thënë. Ke manovruar në për emision në mënyrë, ndoshta me atë instiktin femëror që ka frikë t'i shfaqë në njerë pëlqimin e saj. Se e kuptoj që dhe femrat gjithmonë, tradicionalishte, ne është sikur e kam të zorshme që të thonë që pëlqej një djalë, femrat më... Nuk e kam të zëshme, Arjan, momente kur... Dhe Erjoni, ti u fute në një momente, Erjoni, kur ishë ndërtuar një mardhënje me Mikelën, dhe tani kuptoj që shqetësimi jo të shi drejtë. One, kur jam fute, më falë, Arjan, kur jam fute me shmeje... Duhet të shëve pruar shumë shpejtë, Rushe. Kur kam min... Falë, kur jam fillu me Erjonin, me pos afrmitet, Mikela nuk u kanë heq e afrushme me Erjonin. Atëher u kanë me Brunën, më falë, Arjan, të lutëm. Atëher u kanë ma shumë me Brunën edhe me Bledin, të lutëm, Arjan. Atëher nuk ka pos me mesmeje Mikeles. Atëher e ki pos Mikela blok Erjonin. Momentin kur kanë fillu unë afrmitetin me Erjonin, te e ki pos blok. Aban me këto bloqe, se s'mundem i në me këto bloqe Instagram. Arjan, unë e shpesis që unë e moment ju lutën, Rusha, Rusha, nuk ka prindje që lutën, se duat kuptoj këtë gjë, kjo që ti po thua që e afruar me Erjonin, në momentin që Mikela dhe Erjoni ishen ftohur me njëri tjetrin, do të thotë që ti pëlqimin e ke patur dhe më parë, dhe me që se pek të largësim e së dyve, me ndove të lutën më digjo mua dheri në fund që pas taj ti përgjigje shpyet jestime. Do të thotë që ti i ke parë të dy të larguar dhe aty ke parë një shansë për mardënjen të ndë me Erjonin. Së taj pe afer nuk mund të ndërhyje, po themi, në të mardënjen. E kam po Erjonin që ka fillu afrimitetin ma shumë e bo me mu, të anë normalu në jam femën, kam djesie dhe po që afrimitetin jënë me smejet, jo, mu dashuru sem si te, që qëre. Me smeje edhe Erjonit ka fillu me pas afrimitet ma shumë edhe fillova me pas një pëlqim da Erjonit, Bora. A nuk dhe ishte më mirë, Rushet, kështë e thënë që në fillim, që për këtë Erjonin që e kam njërë, kam një kërëzitet shumë. Po Arjan nuk këm pas pëlqim fillim, nuk e kam pas pëlqim, këm pas kërëzitet, që ka lupa në jetës të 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 Qëtësoj, e se djetë në dhe dhe të në kardale. Të lutem, qëtësoj. Qëtësoj, se janë dhe njërës të tjerë që duhet të flasin. Ja kam bërë pyetje në takim, nuk është faj që kur ka ndërhy ose kur ka fillu mardhënja jonë. Diçka që më pengon është se nuk është reale në ata që shpreha, i të kuptu. Se pëlqimin që ka për mu... Për qëfar nuk është reale? Për qa nuk është reale? Momenti kur unë pysh shka mush me ndje për mua, kina i faraloj pëlqimi, pysh si shtatarione që pëm fillim këtë thënë ju, si pas mendimit tem,
edhe si të pas mendimit Arionit, i pëlqimin për mua e ke pos. Po e ki problem me shprej. Nuk e kam problem. Ta kumë cek edhe në takim. Mun për ngon fakti që ti nuk shprej është ma shumë. Më pos pëlqim. Daj teje, e kam cek edhe të kam pyru takim o Arion. Qo i tu fanë? Unë regull të takim. Ose jam të tu këthy kur gjo kundra. Thjesht që to kuptoj e para se me vazhdu. Nuk jam të tu këthy kundra. Ose jam të tu këthy keq. Nuk e kam shtir me tregu që kam pëlqim. Shprej o ma shumë. Shprej o ma Mëse ke ti vështirë ndjesitë tua ti shprehesh. A më ke bërë takimet e mia? Po ti kam, po prandaj jam shumë konfuze dhe s'po kuptoj. Konfuze kredi në këtë studio. Këtë studio kredi na konfuz. Se ku je ti? Ndoshta ka ngela të ndjesi para se takosh rrushën edhe tani të kanë ramë në imbalancim se nuk po e di vetëm ku je. Imbalancim. Jo thjesht të shiju momentin. E jetë shiju patjetër të shijon çdo kush momentin kur janë dy femra, nuk janë femra të bukura, janë femra inteligjente dhe të tentë këtë. Po mos ta shijosh çdo gjë që ka në fund të lutem. Çdo gjë që ka. Prandaj mungesa jote ko ka vurë shumë. Se i kërish dhe krejta ti, kjo pjesa e respektushën dhe ka dhe nga kjo mungesë ti. Ti je një person ti, që futesh direkt aty ku nuk e kupton, nuk e logjikon. Nuk e logjikon jon. Baje vendin aty. Baje vendin aty se tregoj tani un tamam si do jetë. Të lutem. Për këtë gjë ta siguroj. Ta siguroj dhe un ty gjëra të tjera. Dhe më baje vendin se jam të komunikoj me Erionin çdo sen. Çamu un përket. Jam mendimin tim se kritikën e parë se kanë bazë ndaj Janit, mos hajte si avokata apo si këshiltare. Jo, unë jam ndarë gjithmonë kur keni pasu dy debate, unë kur nuk jam fut. Kur nuk je fut? Jo, nuk jam fut fare, fare. Tani, kur je pjesa e mendimit tim të lutëm, Mikela, do të regoj tamam, mirë, sinqerte, bute, dhe ti them Lerionit, ke marrë dy goca, njëra bukur, tjetra lafazane që flet shumë, edhe janë tjetra që gosojnë marrë. Jo, nuk janë më niste, tjesht po jap mendimi se si është tjetë. Po jep mendimin pra ti fillon më bëndimi, po pra është mendimi, edhe futës kjo, normal. Unë po jep qa mendimi, merë Joni se ku është Rioni ndërsa ajo futët. Ka po, edhe të të korrigjoj, nuk jam lafazane, jam oratore. Dhe që kjo është logjika që ti nuk diti logjikosh. Do të kem parasysh zemër, se kam kuptu fa me oratore jetë të zemër. E kam kuptu. Je shumë oratore, po të lutem se këmi qënë rahat nga veshët sa të mbërë të program. Do të jeshtë rahat, shumë shpetar. Se ke qënë si jeshtë qikë si do t'i akustike dhe kam frikë do n'avi inspektoriati mjedisit të n'agjurë njësi program. Nuk të vjetë, nuk të vjetë. Laurita, do t'i atë vetëm për pak minuta publicitet. Jemi këtyre në studio në pjesën e dy të programit. Në këtë puntat të sotme jemi duke ndjekur takimin e Erionit edhe Rushes. Një takim në fakt që vjen pas situatave shumë të ndërlikuare këtu në program, pasi Erioni është, po themi, në njohje intensive edhe me Rushen, por edhe me Mikelen që është deklaruar për të. Tani dua të ndalem pak të Laureta, sepse këto kohë të kemi parë edhe shumë të shqetësuar lidhur me këtë histori. Çfarë të shqetëson ty konkretisht tek Erioni? Unë bëra të them drejtën, vetëm kam dhënë mendimin tim si kur një mashkull që i përket dy femra dhe me një pjesat ta kuptoj dhe vetën e ti se ku është. Se unë s'kam bajt asë krahun e Rushës, asë krahun e Mikeles. Thjesht mendimi jem si një mashkull po sillen ndaj dy vajzave. Me kam përshtypjen që ti nuk je kaq qeftot edhe në përfshirjen e këtij diskutimi, se bëhet fjalë për motrën tënde. Patjetër nuk diskutohet, mirë po gjithmonë unë jam mundu të jem ajo drejta e mendimit se si mashkulli bun me femra, se po të mbaj unë anën e motrës time, djesitë e motrës time, të lutëm. Do etiketosha edhe do mësha ma gjanë e gjërë historiat, apo do i mësha më private ndaj vetës. A ke parasysh që plasë? I ke marrë shumë në debatet e kësa jave po. Jo, nuk i ka marrë fare. Për kundra zi, unë gjithmonë kam dhe mendimin se tek një mashkull, jo personale, se po të ishin personale, do të regoshin gjonat të rrëshme dhe ndryshme. Dhe të përfshiesh për motra të ndë. Êshtë shumë dakord, është shumë e marrë. Kalit i po fletë kështu në përgjithësit. Unë duhet të të pjus ty, Laureta, si motra e Rushes. Si motër, jo si në përgjithësi për një djale, për një vajzë. Ti si motra e Rushes, e shef Erioni në kratë Rushes, kishe dëshirë të shikoj, apo me ndonë që këta të dy nuk duhet të jenë me njëri? Motra e shikoj, i thot ma e djale bërë, ose i thot mos dilë më me atë djale. Ajo është shumë normale, se qdo kush motrën e vetë do me patë lumëtur, edhe pjesa që më ka të regu Rushja, gjatë takimin, ndjesit se ja ka dhuru, normal se unë e pëlqej të jetë me Erionin, për shembol, se kjo më të regon mu se qëfar të nësi ka, apo se qëfar të nësi po jebë. Ti si, nga gjitha dhe që ka të reguar Rushja, nga gjitha dhe që ke parë, nga ajsa e ke një urë Erionin, ti si e shef si motër?
e këshillon Rushen për Erionin apo thua hiq dorë nga ajo? Unë vetëm e këshilloj Rushen çka ndjen le ta bën, edhe le të jetë sa më naive dhe sa më but tek pjesa e interesit vet. Unë nuk më i futëm tek ajo pjesë e ndjenjes saj. Jo, më dakord, po them si motor ke një. Si motor, unë po të them normal se do ta shoh. Kemi edhe për shokun. Do shoh të më të mirën, ndërsa ndjenjat e saj se kuptoj unë. A mund të bëj një pyetje Loreta, nëse ti ke dhënë një opinion nga jashtë, pa u përfshirë, pse u acarova ai shumë kur erdhi tha që Mikela dhe Erioni kanë ndjenja reale? Sepse sepse unë kritikova si avokate, ndërsa Efi po mbante atë pjesën, hej, kjo është jo, e vërtet. Kjo është ja, e ka bërë si shprehje Efi, e ka bërë si shprehje Efi, unë dha mendimin tim. Ndërsa mendimi i saj është shumë i mbret, të lutem, dëgjoje një herë pastaj. Dëgjoje një herë. Derisa ti mendimi i të është i mbret dhe do të thuash këtu si këta është e vërtet dhe s'ka, po, normal se agravoj se të ndjesit, të lutëm, të lutëm, ti si shoqë, moj, ta mbaroj unë. Si nisi, o, fin, si nisi, shife dhe do të kuptosh, shife dhe do kuptosh. Dhe ti, ari janë për më bënë pytjën mu si motor, normal se unë du të ke, nërsa kjo, se e fi, si shoqë, po letë të flasë për si shoqë, si shoqë, da, e kjo është që me lejo, nuk me lejo me folon. Të gjithë do flasin në shqiptian. Të gjithë do flasin, po pse në moment nuk ka të folur në mënyrë ashtu. Në moment kur e tha Efi edhe po mbante krahun e Mikeles se kjo është e vërtetë dhe s'ka, ndërsa Laureta kur e dha një mendim, o moj ti këshilltare avokate. Apo se po jam ta vajtë, se nuk është reale, se nuk është dhe mu nuk më duket reale se ke kaq kohë, të lutem. Ke kaq kohë, ke kaq kohë 5-6 muaj se je bo me to, ke fut tre konqa, ke arte këtë jetra, ka bo tre konqa, ke luftu prap, ke luftu, dhe s'ke në gjendje ky, ta jepi një deklarasi që të ti, dhe nga arë atë nuk më duke reale, nuk duke reale. Okej, okay, mirë, më shkojmë të këpjesa tjetër e takimin. Ke të hudhë në deti për mua, që është pëlqimin e ma. Kesh të shiju detin ma shumë se ty. Për tash ideja jem, ma shumë me më koni pa qartë në dosene. Unë i kumë dhonë drejtim doseneve, si personat caktum, po si edhe në të dy atë juve që ju kumë qitë për para kredve tjera, vaj dhe kumë duhe, sfar i di shkije, ose shfar i të menu me bo, ose në më më qarësu edhe pak ka ona jote, jem të kumë Kumë cek edhe ma herët se kam pëlqime tjera, edhe janë halon nuk u marë dhe me një pikë që me ditë se ku ku që ndraj aso në së di. A jemi një përqim diku matë matë për ne kanë, a je që je një uje e sipër me krejtë? Jam një uje e sipër. Do me thonë po thuka me pak fjallë që je ja për krejtë. Jo, Erjan, si jam për krejtë atë, se dhe para atë kanë dhe pëlqim dhe i mutrës, dhe i letës, e dyta ta na kënin atojnë pëlqim, kam pëlqim dhe i rushës, nina nuk veprojnë kur gjatë, dhe e kum cekë dhe i kum thonë Kristo se vepra, fal, jo, a i me vepru ka vepru, sa do pak, po fal, thjesht fal, se nuk pësho që është qatë shumë pëlqimin se që shë cekë për mu. Edhe ato pëlqime tjera, njaj që kanë shpej pëlqime ndaj me e, thjesht unë përdu me cekë me një fjallë se du vepra, Erjan, kuptan, se jo vetëm po më pëlqen, e me vepra kërkon heqë. Ti që vepra me një vëzë? Do, po kam që vepra. Mos fal mua për vepra, se pasha zotë. Ja. Una, un kam vepër për të duhet dhe. E, ku vëzë me natuë? A? Ja, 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 ja! Erian, në qëmë, në qëmë, A vetë në shu? A në hajtë hen të ndeni të anë unë dhe vina. A vetë në shu? Ja! Indian! A po hinë ande të, hen të i parë unë e vimas të e. Hen të e parë unë po vimas të e. Jo, të, të, a e ma shkollë. E ma shkollë? Po. Nga ina bashkë. Ja. Hajde, Qeko e kina e zingdo.
Ti e veç të bluzi ki të mira, kur gjatë tjetër? Kur gjatë tjetër? Bu, kur një... Që je ka menon që ka të shumë se une vetëm jam ka ana jote, në këtë kuptaj? Une dhja sa, preja që më kallaj, mënyra qysh, për shemull, djem të tjerë, ti mi po dhe me 20 femna, asë nuk t'intereson, heq paqë. Shka dhe që baj nuk t'intereson. Une një lëvizje me mojë boga bim, shkon vetla të piktushit dhe re këtu na, që që shkim? Hue, më njërë. Une pudu me po edhe pëlqimet e mija tjera me femna tjera edhe ishe agravimin tem, okej? Po, pudu me po për shamëll Kristën, si dhe mas, Kristo qysh është par tipi në bëllt, me po me një femën tjetër se qysh ka me pole, qysh ka më shprej me ato. Okej, në regull, po kalim të unë, zgjedh, tim zgjedh edhe Mikela. Tim, a ki qef? Unë me zgjedh ty, a me zgjedh ata që të më du me di. Ty unë më puta bëj pytja, më kështë zgjedh mu apo Mikelen? Mirë, pak më e mirë kjo pjesë mes të dyve, kishte më shumë diskutime dhe Erion duket se e more situatën në kontrol, nuk e pate shumë të vështirë për të ndryshuar tërsisht atmosferën. Patë diskutime goxha me njëri tjetrin. Duhet të ndalem tek pyetja e fundit në fakt që të bëri Rusha, nëse do të zgjidhni dy vajza cilën do të pranoje. Do dilja si Bledi, me të dyja. Me të dyja? Me gjitha të? Lejohet Bora, Bledi ju ka leju mbi 10 herë, kështu që mendoja që do më lejohet në mua. Onë se pranaj. Jo, duat të shpjeguj këtë, duat të kuptoj këtë pjesë, Rushe, sepse ti ja bën këtë pyetje në një moment që Mikela është e deklaruar për Erionin, pra takimet e Mikelës do t'jenë çdo javë me Erionin. Dhe praktikisht edhe ti e ke ftuar gjatë kësaj jave në një takim, dhe ai zgjodhi të dalë me ty. Po. Çfarë do të thotë kjo për ty? E vlerësojmë, normal, më një anë jam di shumë mirë, po se di, Erjoni është shumë i luhat shumë, nuk e den, nuk e ka den që me ba, as nuk e di Bora, kur nuk e den aj, ku ka me ditë one. Jo, po të pitve që ka një shti, jo, që ka një unë. Për deri sa për tirin të kem, edhe për dalë me ty edhe takimet për nadalin gati një loj, si me mu, si me Kilen, pra nda jam shumë dyshimet ndoja të te, se mos i të bo lojer janë. Shka një kopë mërë i të bo lojer, të bo lojer. Ani hajtë të regam një arsye që te nuk i të bo lojer janë. Po si jam me të bo lojer, ku peshoj që jam të bo lojer? Ku peshete që jam të bo lojer? Pse po kalej mirë me dy femë në unë jam të bo lojer? Njësit e njajta jeti e për janë, që kësa nuk pëm pëlqenë. E pësho që mos je të bëllë lojte. Unë jam në një njëri që kur del dikush me mu ka mu një mirë, ko femë dhe ko të vëtë të vëtë njëjta. Se ti afruash ma shumë e unë e ma pak. Kjo nuk është njëjtë, Mikela. Nuk jam të njëjtë, Rusha? Që Mikela afruat ma shumë nga Arjoni, Arjoni afruat ma shumë nga unë. Ok, ja prapë nëzore një konkluzion që nuk jam të njëjtë. Pse akuzon që është njëjtë pastaj? Po këto të kapje, të gjistë, të të njajta, që të paka shumë janë. Po mirë, me këdo mashkull që të dalë, është ti mënyra se si do të preki, do të përshafoj, do të puthin faqe, njëjt do të puthin. Do e të që diqka... Me disneve dyve, me ty mardoni me disneve dyve. Sidomos pas kësaj pjeset të dy të takimit, në lidhje me Mikelën, se me të drejtë ndërryn këtu dhe bëhet pjesë aktive. Pavarësisht Mikela Rushes, dhe pavarësisht sa e ka pëlqimin ajo për Erionin, pavarësisht se nuk ka pasur një sinqeritet të plot për na treguar që kjo simpati dhe pëlqim ka qenë që në fillim, që ne kemi dyshuar dhe unë dhe ti kemi menduar këtë gjë. Kuptoj që problemi jot është ajo që kanë vajzat në përgjithësi që është një mungesë me mençurie në raporte dhe... Se kanë vajzat problem me mungesë mençurie, Arjan? Që kanë vajzat në këto raste dhe si që ke ti në këtë rast, që ndodhë me vajzat sepse nuk kuptojnë prioritetet. Nuk kuptojnë prioritetet dhe nuk kuptojnë se çfarë duhet të bëjnë për të qënë të qeta dhe për të qënë të lumtura. Në pjesën e partë të takimit ti u more me Rushen dhe me të drejtë. Dhe i akuzoje që... E kisha më shumë për pjesën kur nuk isha këtu. Po pra, dhe për takimin që pse përmënd mua, pse përmënd mua. Është normale që Rushja do përmënd vajzën që a ishë më e afruar. Është njerëzore, është e pashmangshme. Çdo një vajzë që do lidhet me Erionin, sikur dhe në jetën reale, jashtë kamerave dhe jashtë emisionit, do t'a pyes për ty, do t'a do dit, do kërkoj t'a pyes, t'a pyes, t'a pyes, në kërkim të asaj që dëshiron... Mund të këtë e në bashkë bisedit. Jo, nuk bashkë bisedit me ty. Në kërkim të asaj që dëshiron, në kërkim të asaj që kërkon, dhe që ndëron, dhe pret nga i djallë që ti marë në një sinjal, në një gjë që
kjo vajza tjetër nuk vlen për atë. Mbas pjesës së dytë të takimit, duke para të afrimitet, ti vazhdon përsëri kapesh me Rushen. Po ç'të intereson ty Rushja? Dhe sa vajza të tjera të takon Erioni? Kjo është mungesë e zjuarësisë tënde, që ti nuk kupton që gjithë problemin ta ka këtu. Ky bukuroshi këtu, po, që s'di ti jap drejtim muhabetit. Dhe si jam absolutisht dakord me ty, që thua unë jam deklaruar dhe do rri këtu, do ta pres atë sa të doj të deklarohet kur të doj. Kujtja e ato? Kujtja e ato mashtrime? O ti njerë që e do atë dhe e deklaruar, o ti njerë tani, ato mos i mo, o ti njerë Mikela, njerë, jo s'ke të nasë si që ti po merësh në Rushe, o Mikela, po merësh në Rushe, meru me Erionin, meru me Erionin, po, meru me Erionin, apo së të mbatë të merësh me, Kur, di sa i themë, di sa i themë, po për mua do mjabë shlogari, mua do mjabë shlogari, po, mua, kuj do mjabë shlogari, kuj do mjabë shlogari, në momentin që unë do të apresë, dhe në këtë dit, unë jam këtu, në momentin që e djallë, s'ka marrë të një, dhe në këtë dit, unë do largohen, dhe kjo është që, dhe kjo ti nuk di që se nuk je produksion, je opinionist, kur ti është produksion do të kutosh, dhe në qatë ditë do të apresur atë tjallë. Nëse, Mikela, të thash ke një munges zhuarësi për të kuptuar se ku është problemi. O, ti zhuari që të da tregosh ne mungesa që kemi mangut. Të lutë, Maria, në kërë në detë, të lutë, të lutë, të lutë. Munges e zhuarësi e këtu, munges komunikimi këtu, jam histerike, jam kjo, jam ajo, do vindotja akustike, ti e i kuruar i shekullit. Shqyqyr që të kemi ty, se ndryshë të kishim ikur në po. Zdo ishin asë njërë të kemi. Të kemi ty të bëhet kjo emision. Bravo, falemderit. Falemderit që në ndëronë. Falemderit. Edhe ti, shkuan ko në drejtori, se nuk në ke vënd ty këtu. Atere. Mungesa e zhuarësis Mikeles është nuk kuptonë se ku është problemi. Dhe fakti që Mikela thot, unë e pres atë, do të pres, po ku e ke par ti, moj Mikela, atë vajzë, që do një djarë dhe prete, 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 po sa do e prete, po ku, po gjen, gjen, je falco, o nuk e do dhe po talësh, ose nëse e do, kërkoj logaria ti, mos u merë me Rushe. Atë bërë. Edhe gjdo herë pa në dalë, unë e që jam të marë me Mikelen, unë e s'ku marë mu marë me Mikelen, asë nuk ku marë me bo debate, unë ka marë mu dashuru edhe me dalë e përpëthne. Rushja nuk di me bo debate. Mirë, okej, kemi endë për të parë nga takimi i Rushes edhe Erionit, edhe vetëm pas pa, Kristo, mund të dhja fjallën edhe ty nëse ke një koment lidur me Rushen edhe me qasjen e saj në këtë mardënja. Shkojmë tek pjesa tjetër e takimit. Hajde, gëzuar. Gëzuar, për qa? Për mu edhe. Au, po, derdhe. A ke menu në erë me bo me po, mi ka deti? Qa me bo? Pojtash, me shku për peshke, me... Lëndre, me... Po, pësa jo? E shqarë shumë. Shumë sa në duga, me në ndohë të adit. Normal. E dhe emocion brysh. Unë e du deti në shumë, kështë që kam qarë. E një emocion sensual, të jo. Se kështë të fanë për pak seksual. Të je i lazrum. Jam të lazrum, në bëtë pësë shumë së rëzishtë. Esa të të më njënisë më qela jo, është me nervozë nuk shënë. Të pëlqen deti shumë, a? Po, shumë. Kush ma shumë deti i qitë, a jam e dalgë? Deti me dalgë, ma i mire është. Me dalgë, a? Dalgë atë rame. E din që jam sportista, e përbala jo këtë deti me dalgë, edhe deti në... Ta senin e përbala i këti dhe zama? Halos të mja të mire. Halos një mja, a? E kur një po thu? Kim mu befasu. A ma mirë Kosovës, djallin, me posën ka, a që mi? Nuk e di me Qiprisën se kom provu, a kuptan, po me të Kosovës në malë se mua beti. Që s'ke provu me Qiprisën? Të Kosovës, ashtë adhe djallin këti, kupto është ma mirë, ashtë. Ka shumë një ca fjallëve se one nuk i kuptaj. Në studio ka shumë djemë Kosovës, po... Ti s'ti interesojnë krejtë, ti interesojnë veç njënë. A dhaj tjetëri i rio?
No, fa, fa. Ko këtë dosh me mlidhë, si ata, si në shah. Cili ushtarë jetë e? Unë e thashë që jam ushtarë, unë jam i pari atë kingi për mazë mbrejti. Po. Me në kra, mbretreshën. E interesu me ti mu po mbretresha? Mu më ka hi e mbretreshë, shpirt. Nuk diskutohen të kërësa. Hajde zamër të mbretresha jute. Se metët vetëm na për prena ti majtë. Peshan një aeroplan. Po, a? Po, shë që kur ta ishe aeroplanin, do ishë me në mendu një dëshirë edhe thonjë plëcohet. Qëfar dëshirë edhe dëshirë me në të? Me dole për pëthënë. Se di, hala. Po, dhe se di. Vendos dhe ma vendu që të gjallë. E ti, pëse s'pu vendos? Pëse pu më thuti mu? A? A, pëse pu më thuti mu? Ti pëse s'pu vendos? Qëka me vendos? Me vendosa me dojnë mi përputur. Po në ashtë në natë djemë të kena mazarë, dhe? Pa në linja të njërë të bërtau. Që në eshtë të të natë. Ka e kima në vete? Jo. Që ka me bone me në vete, ma? Deti, po mi apë shumë freske. Dhe deti? Mhm. Unë heti? Te pak po më dhejnë një rje, si këtë. Pak, ha? Ja. Në moment në dhejnë shumë, tani marrësh vendime të pamenume. Këtë më Gjithë shka? Të mës. Ka t'i të stafta, edhe po vun dikush për ty. Se të vujt tje, si të më ka zërë? Ja, e di që së më banë të me vujt. Me baj këtë më një mjë. O ti djallë! Mirë, shumë e bukur kjo pjesë e tretë e takimit tuaj. Shumë e bukur. Të gjithë ne kemi qejf këto takime që nisin me sqarime dhe pastaj përfundojnë kështu të shtrirë në perëndimin e diellit duke pirë një gotë, duke shijuar momente romantike dhe peizazhe. Ariani nuk mban fare, do patjetër të bëj komente, kështu që po shkëputemi për një hapësirë të shkurtër publicitare dhe më pas të jetë rehat Ariani për komentet e tij. Jemi sërish në studio për të diskutuar takimin e Rushes edhe të Erionit. E kemi parë tashmë të gjithë takimin tuaj dhe jemi gati ta komentojmë më së shumti të fokusuar te kjo pjesë e tretë e takimit. Erion, si u ndjeve ti në këtë pjesë? Mirë. Ti je mirë kaq? Sa të duket shumë. Ki marr frik pe asajna. Çka marr kjo frik? Për kujna kam frik? Ai s'ka dhe kum pa onë që te. Po tu të shpejtana. Çka kemë bëu? Mukon frikun se kisha bëu takim, kjo është logjike. Po se je ka vetëm me mua, e ke ndje, e ke harruar që ekziston ajo. Ku harru që ekziston? Funën e takimit së mëshme, a? Përderin sa e bënë më atake me i jena ndje shumë mirë, si nga ona jam, si nga ona jote. Po, në thash mirë jam ndje shumë mirë. Si është mirë takimi, dërja. Qësh mund njeri me bo atake me mund ndje kesh, më s'pëkoptej. Po, në mirë. Ose të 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 rionit në këtë moment. Ka një frazë, nuk e mbanë mund të fundin e takimi dhe isha kurioze të adi. Si ishte fundi takimit? Jo, për diçka që në lidhe që fa... Po pra duha ta di unë, si ishte fundi takimit, që unë pashka e sa ndyrë. A nuk e pra më falë? Fundi nuk e dija, një sekundë. A se pra? Skip. Jo, veç boni diçka, boni një gjest me... Kujtas ma dorë. Si ishte fundi takimit? Jo, jo, nuk ishte që kishte në gjo mas fund, mas kësaj pjesë, kishte ndo një gjo tjetër. Thjeshe u boni gjest me një orë, diçka e tila dhe... Atu e mbillëm takimin dhe më dhe. Nuk ishte ka që lumë tërë fundi? Jo, të lumë tërë ishte një gjestë që nuk mëronë sy mirë mua, kaqë. Ishte një gjestë, sajna që nuk mëronë sy mirë mua, kaqë. Nuk ishte kjo jetuan të lumë tërë përgjithë mua. Unë di kaqë me një gjestë, po unë nuk e bona me tendencë, jeni ba ju dy për tendenca, po kjo e morë në atë pjesë që e bona me tendencë, po t'jesh e shumë të po mua vetë, edhe u mërzit, u mërzit edhe u ba unë di keqër joni, po unë i thashë se nuk e bona me tendencë ose diqka, e shumë t'jesh mua vetë u folë, po mërzit, po prap doli shumë mirë edhe u qetsu. Si e komentojnë t'ja janë? Qfarë? Pjesën e tretë, këtë loja flimiteti. Pjesë e tretë që shumë e dukshme që ishin të afrushëm, dhe duke parë të pjesë të tretë, po arritë të shpjegoj Erionin. Tani po kuptoj Erionin për erë të parë. Duke kam akuzuar pak si kur je natyre mefsht që zdi t'i apësht drejtim gjërave, po tani po t'a kuptoj problemi që ke ti. Problemi jo të Erion, duke parë të pjesë të tretë, duke supozuar që ti aty ndijesh me...
jemi të vërtet vetvetja, është që ty të pëlqen rrushja. Dhe këtë dyshim që ti vendos midis Mikelës dhe rrushes, e ke një justifikim sepse nuk e pa, të ke ngecur me Mikelën që është deklaruar, ke ngecur me Mikelën se ke frikë se do të kritikoj publiku, se do marrësh të shara, dhe nuk e ditur deri tani, deri në këtë takim, nuk e ditur që rrushja çfarë rrushjen për ty, apo bën një loj, apo i ka me të vërtet në një ndjenjë, apo është indiferente, dhe tani po të sjarohen dhe dyshimet, dhe tani që kupton që rrushja ka një pëlqim për ty, te ke cili ti e beson, po ke një pikpytje të vogël, nuk disish si ta zgjidhësh me Mikelën. Jo, nuk shëndron. Nuk shëndron. Më vërtet. Më vërteto të kundër të. Po pëlqimin e kam për të dy arjen. Pëlqimin e kam për të dy arjen. Dakor, pra të dim që pëlqimi është të dy arjen. E da, dim ka që, pëlqimi ka që. Shkon kjo ke ngec. Do me je afruar aj shumë me Mikelën. Unë kam, dhe kam e mendje, me... kam mendje, veç rrushën ose po di që shlargohem nga Mikela, me pak fjallë. Pak a shumë, i trashë në rrushë fjallë të trashë. Që ka kjo vajza për mu, në besoj që është real. Edhe ajo ndjesi që i ka për mu, i besoj që janë real. Këto e dim, na folë për ndjesit e tua. Për ndjesit e mija. Me vajza ndina shumë mirë, edhe shumë shpetë e marë një vendim gjive me rutimin tem këtu në këtë emision. Kur shumë shpejt, nuk je bërë një shumë shpejt. Kur? Ke shumë shpejt që para... E pe duke u puthur me rrushën edhe së ndjesh, a ke gjenozi, a të revolton. Po si të vjen zova dalë skizofrene, po për nërë për shonë e bidbilos me mua, e qasë më thua nuk i kërkon që djalit që po puthet e po shkrije dhe atje. Ke shumë shpejt që nga takimi parë me rrushën, do marë një vendim, do marë një vendim, dhe është një gjë që gjë shumë shpesh. Një datë, mund të atësakto është i pare se të atësakto ju? Në prime. Këtë prime? Po. Këtë prime? Po. Do të kesh një vendim lidur me të dyja vajzat? Nuk po të lozoj dhe i prime. Se mos asë mure. Lidhe me rukëtimin tim. Më ndojve pikat rukëtimin tim. Se shfar vendimi do marë, do e shimi. Okej, mirë. Rusha, në një moment po flisje në këtë pjesë të tretë të takimit që shpresoje shumë që të dilje e përputhur. Edhe duke ja thënë Erionit këtë, sigurisht që kuptohej që dëshira jote më e madhe ishte që të dilje nga ky program e përputhur me Erionin. Po nga krau tjetër sot, me Erionin, jo, nuk e cek ka bora me Erionin. Thjesht thash e bëj dëshirën me dalë përputhur. Ç'ton problemi sa? Me Erionin nuk e ka Erionin në këtë studio. Sa kur e thua me djalin, ti je me atë. Ç'tu atëre, një pëlqim më të madh se Erionin në këtë studio, ke? Pëlqim më të madhë, nuk e Kristo është, ta shë pëlqim më të madhë. Pëlqim për pëlqimet, është Erioni, më... dikush që të pëlqen më shumë se Erioni, është në këtë studio? Bora, nuk kam pëlqime shumë të mdoja, unë e thjesht kam pëlqime, asë kam kukuse. Andaj edhe pyetjen të thashtë të tjilë, pra kur ti ishë prej dëshirën që kej qef nga këj program të dalë është e përputhur, me njëherë të gjithë mendojmë për Erionin, si pëlqime jutë më i madhë në këtë studio, se ti ke bërë diferencen me Erionin në lidhje me djemët e tjerë. Sa doj që ke edhe pëlqime të tjera. Ndoshta në një moment tjetër ndryshon e gjithë kjo, ndoshta është dikush tjetër që do të pëlqej më shumë mëse Erioni. Por në këtë moment a është Erioni? E jo, nuk e di, Bora. Një herë nuk ku marrë deri atë. Bëri vret Ariani që në fillim të emisionit thjesht planoi ndjesit që ke. Bora, nuk është pëlqimi jam më i madh është pëlqem që kam ndaj Erionit, po nuk u marr deri atë pikë, më thon pëlqimi më i madh është Erioni. Kam pëlqim për trenja, për trenja. Fal. Më shumë se Erioni. Kristo tash pëlqen më shumë se Erioni. Kristo tash astritën, astriti ka më shumë se Erioni. A çfarë afrimitetet se një farë pëlqen më shumë se Erioni. Rusha, ajo që doja të të pyesja në fakt është fakti që nga ajo lumturia, po themi që po shihnim në takim, të shohim në studio më pas të zgënjur me Erionin. Çfarë ka ndodhur që pas xhirimit të takimit konkretisht që ty të ka zgënjur kaq shumë? Po më zgënjan se shumë i luhat shumë, nuk po den me dha vendime, këto të ana nuk pi besaj, po ndina shumë, nuk e dis, po ndina mirë me një anë. Kur jam vetu me to, ndina shumë mirë, e kur të vina këto, është Erioni krejt në dryshe, se ka morë Trump e Mikelës, edhe nuk e di se që anë rra. Po ki marë, ki marë, ki marë, se momentin Erion të luta, momentin kur në backstage, kur vjen unë për qapë, kur vjen Mikela me një herë tremësh, edhe largohaj. Tremësh? I swear po. Kam respekt për te dy atyre. Ki respekt, për diri sa... Amke po mua të shgaravit me dosës, të shgaravit me ty e kërin një nga tjetra. Trëmbesh, Erion, trëmbesh, Erion. Qysh? Erion. Qysh? Kam respekt, nuk kam frikë. Ariana, e ki vrejtë edhe ti? Erion të lutëm për tëmë.
Krejt, krejt e kena vrejt. Frita me respektin të se në shumë ndryshme. On, më falë? Po dhejtë që 5 minuta janë të të pyta, një përgjigje së dhe. Po përderi sa nuk e, nuk je pëlqimi ja maj matë. On, Erjan, më sukat me mu, më ra, më sukat me mu. Më sukat me mu, se unë jam ndryshë, oj zamër, te. Unë jam ndryshë, këtë jam ndryshë, shumë ndryshë. Te, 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 Nuk të regoni atë që djeni vërtet. Ska, heshtja. Okej. Ja lojmë kohës, Bora. Për deri sa Rushja ka qysh parë që thot ja lëm kohës, ndërkoj që Rushja ja lë kohës, do doja të kërkoja një kërcim Erjonit, se kam disa ditë për takuar edhe më kam armalli. E ka ndorë. Kërkon takim? Nuk jo, Erjon. A, i shepë Erjon, shepë fjaluja të sajna. Tani dhe e krej në vej, dhe e lojtare e madhe për qëta kur nuk i me përfitu. Mikela, ti një përgjigje. Të luta, njëse në kërcim. Në Erjon. Po të kërkoj një kërcim. Erjon, në pranosh apo jo? Shka mashtash e kërkove kërcimin? Se janë lojra të sajna. Duat kërcim e ty. Janë lojra të sajna. Janë lojra të sajna, për qëto kur nuk i me përfitu. Apo nuk e do këtë kërcim, Erjon? E pranosh. Duat këtë kërcim, jo tani. Jo tani. Ja. Je i sigurt? Jam i sigurt. Po. Kërkove piket javës dhe më në takimin që... Do me thënë, ti nuk e do një kërcim e mua, ndërkohë që... Nuk e do një kërcim e mua, takim e mua, takim e mua, dhe jesë të bëllojra të tua. Ndërkohë që ajo të dha përgjigje, direkt, ndërkohë që ta dha ajo përgjigje, pare se ta jep e ti. Tha Rushja jo, dhe ti thë direkt jo. Jo, së po të bëja iqë, për shka e kërkove bashkë të tash në studi. Sepse gjithë u bë një agravim shumë i madh dhe unë nuk jam shumë të rezit, duat kërce me ty dhe qartësohem. Erjan, muna me bo një të pavë dhe më bajtë të rëmë. Ma ta ki që pashë nuk bje farën një të arshitejet dhe nuk duat që të agravoj situata këtis nesh, po kërkoj një kërcim, nuk e pranon shumë pregu. Ajde Erjan, ajde këto. Erjan. Erjan i largohet nga studio edhe Rushja e ndjek pas. Par tjetër, ndjesit janë shifën këto porarë. Si ma komentone? Laurita, shumë fake, borëm. Ose Mikela ka një siguri shumë të madhe. Jo, nuk ka pare siguri, thjesht kjo u artikulu këtë mujën që ka qenë edhe kajtë. Dhe siguria vjen që kam dyshim ose kam konsumuar mëkatin më përpara se të deklarojnë. Po, exactly, e vërteta. Një sekundë, Arja, që the? Ati që thash. Qatë e jo të e me zëtë lartë, që po thua? Ati që thash. Me zëtë lartë, ma thua edhe njerë, se nuk e gjova, nuk e gjova, mund të thua edhe njerë. Ke një siguri aq të madhe të Erjonit, dhe bën tërë këto lojra, për shkak se e ke garancin që Erjonin e ke për vete. Po ndoshta e kam këtë garanci nga mënyra se si flas me atë dhe jo nga ato konkluzione që dole ti. Prandaj është e sigurt kjo. Dyshoj. Dyshon ti? Edhe duhet ta thuash këtë gjë kaq shëmtuar, se dyshon ti këtë gjë, se ke nisur thua gjithmonë gjëra shumë të shëmtuara për dyshimet dhe mendimet e tua që i ke. Por ta siguroj unë që nuk kam kryer marrëdhënie me Erjonin, që ta kesh këtë lloj dyshimi, por ndoshta e kam sigurinë nga mënyra se si jote që ti je shprehur si ajo që nuk ke as xhelozi për Erjonin. Që bën të provokime, që bën të lodra dhe qesh me reagimin e Rushes, që bën të këtë dërko, natyra, ja, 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 ta themun, ja, ta themun, ja, ta themun, ja, ta themun, se si, se ti me këtë natyrë shpërthyse, vulkanike, me rebele që ke, që u kthesh të gjithve, duke përfshirë dhe mua, e të tërë, mos t'i kthesh ati djali dhe tua, a ke bërë një kërcim, a i po putë, po qarë, po kujtja e ti më jato, po sa, kam parë kam rënë si puna jote, ku ja e ti ja ti. Se ta kam bërë shumë Erjonin. Edhe aty mund ta kem krijuar një lloj sigurie. Nëse ai po e bën këtë lojën, edhe ma ka dhënë sigurinë kot. Siguria është vetëm në atë rast që them unë. Po pse mo duhet patjetër të bëjmë seks ne që kemi siguri ke një mashkull, po çfarë thua Maria? Nëse ti ke sigurinë me seks, unë nuk e kam. Ndryshe nga ty, mund të bëj dhe seks pa e pas sigurinë, nëse pëlqen shumë një djalë dhe është one night stand. Hajde. Okej, mirë, në këto kushte nuk di nëse mund të vazhdojmë diskutimin këtu në studio pa prezencën e Rushës edhe të Erjonit, duke qënë se edhe në pjesën e fundit programit ishte programuar që për Rushën të kishte pyetje nga publiku në marrëdhënie me Erjonin, me qënë se ishte dita e takimit të tyre. Sigurisht që është pyetur publiku edhe nëse mendojnë që
Erioni mund të ketë shanse për të deklaruar për Rushën. Jo kjo për të thënë që nuk ka shanse për të deklaruar me Mikelën, po meqense është dita e takimit të tyre, pyetja është pikërisht për ata të dy. Vetëm pas pak do t'ju tregojmë edhe sondazhet në faqen e Instagramit, por fillimisht do t'ju jap disa informacione. Superwoman është suplementi më i mirë që ekziston për të ndihmuar gratë para, gjatë dhe pas menopauzës. Menopauza është një nga proceset më të rëndësishme që përjeton trupi i një gruaje dhe duhet kujdes dhe investimi i dur në shëndet që ta kaloni sa më lehtë këtë periudhë të rëndësishme në jetën tuaj. Superwoman është një produkt i prodhuar në Bashkimin Evropian, i testuar klinikisht dhe vjen në formë ampulash të lëngshme dhe përthitet shumë lehtë nga organizmi, 100% bimore dhe pas një efekt anësor. Nëse e përdorni për një kohë sa më të gjatë dhe pa ndërprerje, Superwoman nuk do të keni dhimbje trupi, ankth, lodhje, dhimbje kockash, nervozizëm të tepruar, djersë gjatë natës dhe prurit në lëkur. Merret pa recetë mjekësore. Ka më mira klientë që janë përdoruese të rregullta të këtij produkti në Shqipëri, Kosovë dhe Maqedoni. Porositë tani në numrin e afishuar në ekran ose në rrjetet sociale Instagram dhe Facebook. Transporti është falas në të gjithë Shqipërinë, ekskluzivisht nga Edel Company. Do të vazhdojmë me pjesën e mbetur të programit, siç thash është edhe pyetja që i është bërë publikut në Instagramin zyrtar të përputhen lidhur me Erionin dhe Rushën. A mendoni se Erioni mund të deklarohet për Rushën? Vetëm 25% thon po dhe 75% mendojnë jo. Erioni nuk mund të deklarohet për Rushën. Laureta, ti si e sheh këtë? Unë mendoj thjesht Mikela dhe Erioni ka pas një experience më gjatë se me Rushën, edhe normal se u zhduk edhe kanë pëlqyetjen thjesht qeft. Kaq. Mm-hmm. Mikela, jam dakord me mendimin e publikut. Okej, mirë. Jemi në fund të programit, e mbyllim kështu programin sot. Në fakt ishim duke ndjekur takimin e Rushës edhe të Erionit, por ata të dy kanë zgjedhur në këtë moment të largohen nga studio. Shpresoj që nesër t'i kemi të dy bashkë në studio për të diskutuar edhe këtë moment të fundit. Ishte Mikela që poftonte Erionin në një kërcim, më pas nisi edhe Rushja ta ftonte në kërcim dhe Erioni ishte i pari që zgjodhi të largohet nga studio, më pas e ndoqi edhe Rushja. Do të jemi sërish bashkë nesër, do të kemi një tjetër takim për të komentuar të gjithë bashkë në studio. Deri atëherë, mirupafshim.